Varësisht nga disponimi i popullsisë dhe shkalla në të cilën gjendet ajo pjesë e komunitetit atje sërb që me qenë shumicë, që të mos ketë frikë nga presionet dhe shantazhet që janë bërë përpara nga lista sërbe, e cila edhe tani e ka shpallur mos pjesëmarrjen e tyre, që do të thotë ju ka dhënë porosi i tharve të saj që të mos dalin në zgjedhje, atëherë do të shkojë mirë. Në qoftë se ai presion shprehet, njerëzit nuk guxojnë të dalin ose edhe janë të manipuluar siç kanë qenë të manipuluar fatkeqësisht edhe nga lista sërbe edhe nga Beogradi, gjerë me tanin të gjitha proceset, ma tepër duke mos dhënë kontribut se sa duke dhënë kontribut, atëherë pritet që mendoj unë që ky proces nuk do të arri 50+1%, do të dështoj dhe do të dështoj një herit edhe iniciativa e tyre për ta edhe qeverisë, natyrisht përmes udhëzimit administrativ, për të shkarkuar kryetarët e tanishëm të atyre katër komuna. Po Serbia është e interesuar që në Kosovë të ketë një status quo, që të prolongohet çdo gjë, procesi edhe i dialogut dhe çdo proces tjetër i konsolidimit shtetit të Kosovës, integrimit të komuniteteve pakic edhe të komunitetit sërb në institucionet mos ndodhë, pra të dëshmohet në thojza dhe të provohet, të sigurohet para bashkisë ndërkombëtare, të abinë bashkisë ndërkombëtare dhe bashkimin evropian, brenda saj se në Kosovë kinë se po shkillen të drejtat e sërbëve, gjë që u turprua e ndodhi e kundërta, kundërten, pra është një politikë, do të thosha unë, qëllim keqe, obstruktive, skajshmërisht dhe do të thosha hegemoniste deri në skaj për të realizuar planin e ashtu quajtur të botës sërbe, cili ka zënë fillin e tij që në vitin 2013, atëherë kur Rusia ka interferuar dhe e ka ideuar këtë plan nga ai që quhet plani rus, i bashkimit rus i botës ruse, është shumë për të ardhur keq dhe është e palogjikshme, madje edhe absurde në kuptimin politik dhe logjik të gjërave, që dikush që kërkon zgjedhje ata vetë bën peticionin ashtu quajtur, kërkesën për me 20% të trupës zgjedhore për t'i shkarkuar këta. Dhe i sollën njerëzit edhe nga Serbia, i sollën i detyruar ata që janë marrëdhënë të punës dalin në nënshkruajnë peticionin. Dhe tani ai peticion është verifikuar dhe është vërtetuar që i plotëson kushtet për ta mbajtur këtë votim që do të mbahet te diellin. Tani ata nuk lejojnë që në shkolla të mbahen ato zgjedhje, themi ai votim, proces zëdhor, sui generis është, i cili është kërkuar nga po ata që a duhet qeveria jonë të kërkoj po, mirë po faktori sigurisë është edhe më delikat, në qovë se ka mundësi alternative, ka, lejojnë mundësi standardet ndërkomtare, edhe tajfesit, edhe përgjësisht të drejtës elektorale që vashësish për rëthana dhe kushteve të mundshme ose të pa mundshme, mund të mbahat edhe në ambjente alternative procesi i votimit, aq më tepër që ky nuk është një proces zgjedhor, po është një votim për një çështje që për herë të parë po ndodh në Kosovë.